Ik zou nog lachen. Ik kwam net je zegt dat Tom er moet zitten. Përçëm dhe ditë gjithve, edhe mirë së rikëthi me një video të rej. Unë e Duna Krasniqi, edhe sot kena me bu një video të rej. Pro, video sotit është kena me thirë njerëz në hello, të këqyrëm, kush përna përgjigjet se kësi kuve besej që ketje në hello, se bujnë hajgore me njerëz, vi që qalas në shojnë. Si mas edhe puna karantines, s'ka qa bujnë njerëzia. Pianisëm, e po morë helon. Edhe pianisëm i daz. Të kjurë me një tjetër. Gra. Allë. Ku je jo Ismail? Ku je be? Qabë bëna, qabë bëna. Qe ty be ti? A për ta të nesh? Ty be mire se kesh të qabune? Allah i Allah është të rrëga shpina. Allah i Allah të kuft. Pse e bëjmë shirin bu... Hajde... Allo! Allo? Allo dhe bu? Jo, jo, që vune ti? Që ty be ti? Rahat shnash ka po shnash. Ty be ket shnash rahat, Prishtin që të ti? Ajni ton, ajni krejt. Ty be ket numër. Dhe kim... Ola, po gëzëni me hija. Ty be me hi po him, vesh me dol ja. Së po gëzëj fërt, jë? Mirë me zëllëra. Halal t'ku, vështë të si janë i se me shumë për fillimet. Vërla vërë për shojnë, përta. Për për në onë. Një onë i vështë që ta vënë e qëli, e në onë në vë për më qëli. Kja, kja vë e burë. Më qështë i kulturë e ka njerëzit, ha? Qëty në dhe të miro për una, jetë dhe tjerëve, se dhe gjënajen. Qaj kini punt me që të fa kërëna, dhe qësh? Valohi, bo, me të halëzu drejt. Allë? A birë? Qa bujnë? Si birë, si mi këtë sakë të jenë. Rebe bob, re? Fulëm? Unë nuk di si mi sakë, si mi këtë. I kujtë je bob? Si, që një morë pja avoj më rëndë të. Mo, mo? Kuj shona? Mo be? Qa bujnë? Jem nervëz i qka shumë. Pse be bob, kush ka bujnë nervëz? Da të lasholë. Cëllë? Se të nevoj një sështë jemi një qëtë një vatimi të akurë për shojnë për njëhe. Valla, Bob, hitë s'ki faj, me ta tesh. Një unë në shqipë ma qëllë e këton, një anisë, në, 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 Bob, në, ato, në, këton. Falsi njërë. Po majnë unë ema, Bob, a jema, mëtë remë, ty që për shojnë për njëhe. Po shështë zëti, po, që të fulle me venë, e lalë kuft. Me nëzin një dhe ty, që të argjeta që falsi njërë dhe ju me të shome. Lejnë në unë në vend vetë, velë qëtë si burrat. Pëka të norë bëbë, pëkë karonë në telefonë dërë tash. Zdinë. E da jo, kërëna viru këse posë më rana pëllet. Falloj për, në garantinë. Garantinë da të vinë... Në fjollë të porë, ma shumë pëllenë. Këtë norë bëbë vlokë, këtë orë. Falloj për, babësh. Ajde dhe një si qëta bo, si qëta përdu. Allo! O, Islam! Qa bujnë? Po, ku je allo? Qe allo i ti? A po knoqësh is? Ty be mire se kes, ti a po knoqësh? Allo, em... Do më fyzi. Allo! Allo! Qa bujnë? Qa sen e ti? Shkëm? Mire allo i rasë. Qa kona i sen? Sen të bi kovë shtë qijare. Po ty be... Qa bujnë e qa kohë e qa s'kohë? Qa po bëna, ka i e kështu a? Se në dybe bovë, saj dhe ka Prishtina? Nejse, pëllujna me qka që përsët. Pro, që kjo kemi do, nësë ju ka pëllqim më sarën me bu like, subscribe edhe share, edhe komentën një përsht, kejtë sa ta që fëllën mirë, fajnderit shumë për juve, në shëllën një të këshu që të da, zotë i rruj, juve që uve për gjithve, edhe që kjo kemi përsët, që imi video në rodës, p